Data 6 korrik është një ditë e rëndësishme për besimtarët e krishterë-ortodoksë të Durrësit, për qytetin e Durrësit dhe më gjerë. Është dita e kujtimit të martirizimit të peshkopit të parë, i cili ishte nga qyteti dhe i vinte pas njërit për apostujve të Krishtit, Shën Cezarit, kujtimi të cilit festohet me 8 dhjetor. Shënasti ishte peshkopi Durrësit, kur guvernatori qytetit ishte Agricola, i cili ndiqte frymë për ndjekse të perandorit Romak Trajani. Hiero dëshmora asti jetoj në kohën kur në perandorin romake dhe në pjesën e Iliris, po ndollin ndryshimet të mëdha shoqërore. Besimi i ri i themeluar në personin e Jezu Krishtit, po përhapej në krajinat larg Jeruzalemit. Si na jepen nga dëshmit historika, apostull Pavli solli këtë besim në Durrës dhe rrethinat e ti. Në vitin 58, Durrësi kishte 70 familje të krishtera dhe mendohet që këto familje u bën të krishtera pas vizitës misionare të apostull Pavlit. Kështu Hiero dëshmor asti bëhet pjesë e këtyre ndryshime fetare dhe shoqërore të Durrësit dhe rrethinave përreth. Sot kisha ortodokse feston panajirin e shënastit, është një ndër festat më të mëdhaja që ka kisha. Siç ndodh, festohet gjatë liturgjisë synore, por siç përshohim, ka ndodhur që besimtarë nga qytete të ndryshme kanë ardhur, siç është Kavaja, Elbasani, mduhet se edhe nga Rushkulli. Edhe është një tip bashkëpunimi midis qytetesh dhe festojmë së bashku për kishën. Hiero dëshmor asti, i frymzuar dhe ulëhequr nga e vërteta, shkoi në martirizim, pasi ai nuk donte që të vërtetën ta bashkonte me mashtrimin, adhurimin e Perëndisë, me adhurimin e perandorëve dhe perëndive të rremet të tyre, shpëtimin e përjetshëm me çfarëdo lloj shpëtimi momental dhe pa perëndi. Kështu ai shkoi në sakrificë vetëdijshëm për peshën që kishte mbi supe, për shpëtimin personal të tij, ashtu si dhe për fakti që shembulli i tij nuk mund të barazohej me sakrificën e Krishtit, por është një shembull kur e vërteta vihet në pikpyetje dhe në rrezik.